Ne do të fokusohemi thashtë ajo që ka ndodhur pak minuta më pas. Unë do kem protagonistin e vëmendjes mediatike të mesditës sot me Luan Baçin, cili ka qenë qendër vëmendjes pas një konferencë, pas një deklaratë të Partisë Demokratike që akuzonte Partinë Socialiste dhe Ministrinë e Rendit se njëri prej drejtuesve të policisë ka vendosur ose ka tentuar të nxjerr armën ndaj deputetit. Po çfarë ka ndodhur realisht? Klipi që pat ishte vetëm pjesa e tensioneve në parlament, ndërkohë mjep pak incidentin e parë, materialin numër 2, lutem, dyshi. Është ky moment këtu. Pra shiheni edhe një herë, mund ta rivendosni nga fillimi, është ky moment që është përndar nga zyra shtypit të Partisë Demokratike dhe shoqëruar me një deklaratë që Partia Demokratike akuzon drejtuesit e policisë që kanë tentuar të nxjerrin pistoletën ndaj deputetit Luan Baçi. Pra është ky moment këtu i shënuar me rreth të kuq kur drejtuesi i policisë ja, pra fut dorën për të nxjerr armën. Por nëse Partia Demokratike pretendon që është një tentativë për të nxjerr armën, Partia Socialiste, Partia Socialiste, po policia e shtetit ka një tjetër reagim. Cili është reagimi i policisë shtetit? Nxjerr pak treshin, lutem. Reagimi i policisë shtetit, i cili thotë: shërbimet e drejtorisë vendore të policisë Tiranë me mbështetjen e forcës kombëtare të sigurisë kanë marrë të gjitha masat për garantimin e rendit dhe sigurinë publike, si dhe për mbarvajtjen e tubimit të organizuar para Bashkisë Tiranë. Gjatë tubimit është bërë thirrje që pjesëmarrësit të drejtoheshin godinës kuvendit. Shërbimet e policisë konform ligjit, forcat policore kanë marrë masa për të garantuar sigurinë institucioneve shtetërore, në rastin konkret kuvendit të Republikës së Shqipërisë, për të parandaluar një sulm të mundshëm nga protestuesit ndaj këtij institucioni. Bazuar në ligjin për tubimet, punonjësit e policisë të angazhuar në mbarvajtjen e tubimit, për mbarvajtjen e tubimit, asnjë punonjës policie nuk ka qenë i pajisur me armë zjarri gjatë tubimit, po vetëm me mjete mbrojtëse dhe me shkopin gome. Por gënjeshtrojmë lajmin që punonjës policisë shtetit në tubim ju kanë nxjerrë tubuzve armë të zjarrit. Policia shtetit është e vendosur për të garantuar të drejtën e tubimit, lirit dhe drejta e tjera të qytetarve, si dhe pronën publike dhe të private. Ndërkohë, policia e shtetit do të kryjë gjitha veprimet hetimore dhe shtetasit të përgjegjës për veprimet e dhunshme ndaj punonjësve të policisë do të kallëzohen në prokurori. Ndërkohë, ma nxjerr edhe një herë i videon e incidentit, pra është kjo video, shiheni edhe një herë. Sikur se thash, është ky momenti deputeti Luan Baçi i cili afrohet dhe është kjo lëvizje dore drejtuesit të policisë. Ndërkohë, vetë policia ka nxjerr një foto në të cilë, një video në të cilën pretendon, gjithmonë jemi pretendim në Partisë Demokratike për armë dhe policia e shtetit që pretendon që në pjesën e brezit, pra ku mbahet arma, nuk ka qenë arma, por një bombol spray për të larguar protestuesit. Duhet janë spray me spec ose me lëndë djegëze. Ndërkohë që kjo është kthyer në pjesën kryesore të vëmendjes së debatit, diskutimeve, por edhe situata në parlament, kam dhe një 5-6 video tjera shumë e tensionuar, ka pasur një tentativ të deputetit Sula, për të, që jo një tentativ, po ka djegur gjaketën e vetë, më pas ka pasur një tentativ të deputetes Elda Oti që ka hedhur diçka, në fakt, ma je pak të Elda Oti se unë se kuptova se dhe gjysma qeverisë e hap dhe imban erë, asaj që ka hedhur zoja Oti, ma nxirr pak, jo, vetëm momentin mbasi kanë marë mund të ecin, pra është ky moment kur e ka hedhur, dhe po të vini re nuk merret vesh edhe këtu kemi një diskutim, pretendohet nga qeveria që është hedhur benzin, ndërsa deputetja pretendon që ka hedhur aromatizus, ja, është garda këtu që ndërhyn, po do merremi mbrapa me këtë çështje, po da vini re, është, unë nuk e di tani, po pash që ishte një moment që drejtuesit, antarët e qeverisë që ulen nën kryeshiveni, është ministri i jashtëm që mundohet të mbaj erë ç'a është, është afruar dhe ministri i drejtësisë, po këta nuk janë ekspertë kimist, besoj, kështu që nuk, ai është moment, janë të gjithë që mundohen të kuptojnë se çfarë ka hedhur deputetja e Partisë Demokratike. Ky ishte incident tjetër, po dhe shojmë pas, sepse ka dhe disa incidente tjera, por çfarë po ndodhë me këta? A e qonë Partinë Demokratike gjithë kjo pamje drejt një rrugë sigur, dhe aq më tepër kur jemi në një distancë të afërt me zgjedhjet. Gjithsesi, para se të kthejmë debatin në studio që do dali për te i thjesht tyre skenave, sot në fakt edhe deputeti Agron Sheha kishte thirrur një interpelancë, por refuzoi që ta bënte, do ta pyes atë se pse refuzoi, por ky është një moment tjetër i tensionuar. Rikthehemi edhe një herë te momenti i Baçit, un kam Luan Baçin vet në studio që do vi për një intervistë shkurtër dhe do të rriqet. Zotë Baçi, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirë se erdhët. Pash pamjet, jo, mund vini këtu, të lutem, pash pamjet, unë po e mbaj gjithsesi shkopin aty, mund vendoseni, pash pamjet e momentit parë. E para, çfarë ju bën ju të mendoni? E para në fakt është, a keni ju të drejtë që lloni ndaj një të shtyni një policë ashtu?
Polici nuk është i PD-s, nuk është i PS-s, nuk është i Partisë Liris, nuk është as i Partisë Zotit Sheaj. Është një zbatus i ligjit në Republikën e Shqipërisë. Ka dhe momente më të tensionuara kur goditen. A keni ju drejt ta bëni këtë? Absolutisht jo dhe absolutisht nuk e kam bërë, por në qoftë se ne vihemi midis dy zjarreve, në momentin që vemi për të dalë nga teritori parlamentit dhe kemi punojës të gardës përballë edhe punojës të forcave ndërhyrjes shpejt dhe kthehemi për të vazhduar rrugën tek obori i parlamentit, përsëri na del një gardh tjetër, këta zotrinë të FNSH-s që u rreshtuan aty dhe në momentin që kemi filluar për të ikur nga teritori i gardës ku na kishin futur në mes, atëherë dalin përpara me skafandra duke na i vënë përpara në fytyrë për mos ikur. Dhe në moment kemi kapur skafandrën për ta larguar, andaj se s'kam goditur. Zoti Baçi, ju e dini shumë mirë që ai polic nuk del me skafandër aty. Ai merr urdhër dhe po nuk zbatoi urdhrin, konsiderohet një dezertor. Dhe ne çfarë duhet të bëjmë që me që ai zbaton urdhrin e padrejt, ne duhet të nënshtrohemi atë që jep urdhrat. Ne duhet të nënshtrohemi atë që jep urdhrat atë që jep urdhrat, atë s'kemi ku ta gjejmë. Atë nuk e takojmë dot se s'vjen në parlament, shmanget nga çdo gjë, kështu që është e pamundur të takosh urdhëdhënësin. Dhe ne kryeministri merret edhe me punë çik të botës, nuk merret vetëm me punë. Kryeministri merret vetëm me punë të botës, se me punë. Ky incident ju pretendoni që është armë? Unë nuk pretendoj se kam qenë aty në fakt dhe e kam parë dhe absolutisht nuk e ke asnjë presje sa që kam thënë aty, kam qenë shumë i qetë në atë veprim që kam bërë dhe polici që ka qenë aty madje e hapi xhaketën kështu si tek filmat me cowboys për ta parë mirë unë. Dhe pa drejtën sy kështu, po për pa drejtën sy kështu, e kapi pistoletën kështu, e zori kështu edhe. Pra ju keni parë armë. Dhe ajo ishte koha që unë reagova, që më vjen keq që kam reaguar duke i marr kapelen dhe ja kam hedhë në fytyrë, por nuk kisha se si të reagoja ndryshe. Ndoshta ai meriton të apohet shumë. Armë, po absolutisht po, po absolutisht po. Dhe ju them një tjetër. Ndërkohë policia shtetit tregon këtë video ku tregohet një bombol spray. Kur dhat insertin dhe folët that Partia Socialiste. Ka dalë ashtu. Ishte gjë e mirë në fakt se ishte deklaratë e Partisë Socialiste, jo e policisë, ajo pavarësisht se doli nga policia. E policia shtetit tani, se unë duhet referoj deklaratën nga vjet. Juve ishit mirë, por ishte fiks nga Partia Socialiste, por më lejoni të them vetëm një detaj të vogël. Përse kur u agravua situata dhe shumë kolegë të mi deputet erdhën aty kur pan skenën dhe dëgjuan që deputetën zonja Hoti ka bërë filmimin se po mos ishte deputeti aty, nuk është filmimi medjave, kjo është filmim me celular. Jo, duket ajo se është për format rrjete sociale. Të gjithë punonjësit forcat e FNSH-s më njëherë pastaj u larguan për mos të dalë zbuluar për të parë armën dhe drejtuesi i gardës është habitur ka thënë kush i futi këta këtu, ç'a duan këta këtu. Pra nuk e dinte që forcat e ndërhyrjes shpejt kishin hyrë brenda. Pse një oficer policie do të ju nxirrte ju pistoletën zoti Baçi? Pyetja që i takon ti bëhet oficerit policisë. Po pse çfarë është logjika? Duhet hysh në mendjen e atij që japi një deputet nuk trembet nga pistoleta, asaj nuk e përdorë dot pistoletë. E dyta kam një mendim tjetër. Kjo nuk është nxjerrje arme ndaj një deputeti, ja një polici ndaj një deputeti. Kjo është në vazhdim e gjithë presioneve dhe sjelljes të kësaj majorance ndaj opozitës. Futën kryetarin e Partisë Demokratike në burg, Ervin Saliani, tani kryetari i Partisë Demokratike është futur me kërkesë të spakut që ka marrë dhe një pjesë të me kërkesë të Ramës. Më më tani këtu kërkesë të Ramës, ju, pra, ndjen pjesën formale të gjithë. Themi atë që është. Dhe këtu mund të ishte një deputet tjetër, aty do isha unë, por si sa unë që isha, pra ju goditje, ju jeni i bindur që absolutisht po. Është absolutisht po. Atë pse ikën me oficerin e policisë atë moment apo fare? Diçka komunikimi është bërë, por ka qenë komunikimi i tensionuar dhe unë s'baj mend asnjë fjalë se çfarë mund t'i kem thënë. Pati ndonjë sharje fyeri nga oficeri i policisë? Nuk besoj. Pakën unë s'kam dëgjuar gjë, ndoshta mediat mund të kapin, por ka qenë më shumë e tensionuar situata për arsye se e bëri veprimin shumë të dukshëm, duke më treguar forcë dhe duke megjithatë dhe një pyetje, sepse doja vetëm atë çfarë ju keni parë dhe pretendimin tuaj, pra ju thoni jam i sigurt. Në fakt, se edhe si deputeti Kuvendit të Shqipërisë, ju jeni pra jeni një lloj moshe, keni një karrierë përpara se të vini deputet. Më nxir pak pamjen e zotit Sula kur përplaset me gardën tek dera e gardës. A janë pamje normale për një deputet ose një për një parlamentar? Më nxir pak pamjen, të paktën atë pamje se më pas do merrem me zonjën Odi. Shive për shembull. Jo në momentin kur shkon direkt tek. Po për çafohet. Edhe ata rojet të gardës, edhe ata janë në detyrën e tyre për të mbrojtur institucionin pas të urdhrit që kanë marrë. Sjellja e çdo deputeti është individuale aty dhe si apo llogari për asnjëna deputetë të tjerë. Për veprimet e mia asnjëherë s'ka ndodhur që unë të bëj veprime të tilla të përplasje me gardën, kam zbatuar rregullorin një për një, nuk kam as në natyrë. Sot veprimet e tyre kanë qenë te kalim të plot të
të ligjit dhe të rregullit. Dhe absolutisht forcat e ndërhyrjes së shpejtë nuk kanë asnjë të drejtë të futen në territorin e parlamentit, është garda ajo që siguron qetësinë aty, madje drejtuesi i gardës është habitur dhe ka thënë që dilin jashtë, u vendosën dhe ata se u trëmën dhe gardistët aty, për arsye se i ngatruan këta, nuk i njihnin, i shikonin civil gardistët dhe mund të binin edhe gardistëve. Zoti Baçi, sot është njoftuar që Partia Demokratike pak është bërë mediatikisht se unë nuk kam parë gjë. Nxirr pak pjesën e personave që janë paditur një pjesë drejtuesish politik. A keni dieni ka bërë padi Partia Demokratike ndaj kryetares kuvendit, ministrit brendshëm, drejtorit policisë? Do ndërmerren hapat ligjor, nuk kam. Ju vetë personalisht do bëni gjë apo vetëm në kuadër Partisë Demokratike? Para punës është vetëm në kuadër të grupimit politik dhe partisë. Jo, kjo personat që ka paditur sot PD-ja. Nuk është goditje ndaj Luan Baçit si deputet, asnjë deputeti tjetër, e thash pak më parë. Kjo është një linje majorancës, nuk është faji i atij policit si individ. Grupi parlamentar ka deklaruar që do bëj kallëzim në SPAK për kryetaren e kuvendit Elisa Spiropali, ministre brendshëm Ervin Hoxha, drejtorin e policisë shtetit Ilir Proda, drejtorin e policisë Tiranës Tonin Vocaj dhe disa punonjës policie të pa identifikuar. Po patjetër kanë ushtruar terror mbi deputetët e opozitës brenda territorit parlamentit dhe pa kurfar arsye. Tonin Vocaj është policë, besoj që prej vitit 90 ndoshta ka kaluar gjithë qeveritë dhe gjithë administratat shqiptare të tyre kanë hyrë në territorin e parlamentit. Pa pyetur, kanë hapur portën e parlamentit, kanë hyrë brenda dhe kanë ushtruar dhunë. Madje unë mendoj që dhe garda vet duhet të bëj denoncim se kanë ushtruar dhunë dhe mbi gardën. Atë drejtuesit punojnë të gardës ndërhynin dhe thoshin, çfarë keni ku, kush u futi juve këtu? Atëre Baçi, ju nuk do merreni personalisht, pra nuk do bëni kallëzim personal, vetëm kuadër të forcës personalisht politike. Personalisht nuk kam se të merrem me atë punë, në kuadër të forcës politike patjetër që do të ketë hapat e durë ligjor. Ju falenderoj shumë që ishit sot në studio për të sqaruar incidentin tuaj. Falenderit, natën e mirë dhe mirupafshim. Një duar të rokitje për ta përcjell zotin Baçi.